Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 9, do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Zbardhet dëshmia përpara prokurorëve e Enver Jamakut, personi që i vendosi tritol Gjon Menës mëngjesin e 9 shkurtit në Kamës. Ai thotë se ishte Gjergj Cukali që i dha tritolin, madje edhe e kërcënoi për të kryer vrasjen. Zbardhe dëshmia Enver Jamakut, personit që i vendosi tritolin Gjon Menës mëngjesin e 9 shkurtit në Kamës. Sipas tij, ishte Gjergj Cukali që i kërkoi të vrisë Gjon Menën me tritol. Madje thot se edhe ka kërcënuar. Sipas Jamakut, ai u njeh me Cukalin pas shitjes së një makine. Dëshmitari thekson se ka kontaktuar 3 muaj më parë dhe i ka thënë për të mbaruar një punë. Cukali më pas i ka siguruar se do të marrë 30.000 euro nëse vendoste minën poshtë makinës së Gjon Menës dhe më pas do të bënte shpërthimin e saj. Enver Jamaku thot në dëshminë e tij se pranoi pasi donte të blinde një shtëpi dhe ishte pa punë. Madje sipas tij, ishte Cukali që e çoi te shtëpia e Gjon Menës dhe në disa raste dhe e ka kërcënuar disa herë për të mbaruar porosinë sa më shpejt. Enver Jamaku e kreu shpërthimin bashkë me të vllain Edmondin dhe thot se Cukali ju dha vetëm 2500 euro. Gjon Mena i shpëtoi shpërthimit, por bendi i plagosur rën, ndërsa dy vëllezërit Jamaku dhe Gjergj Cukali ndodhen në burg. Nevaldo Hajdaraj, polici i forcave Shqiponia që qëlloi Klodian Rashën do të akuzohet për vrasje me dashje. Prokuroria ka mbyllur hetimet për këtë ngjarje dhe ka arritur në konkluzionin se viktima nuk ka qenë armatosur dhe nuk përbënte kërcënim për policin. Nevaldo Hajdaraj, polici i forcave Shqiponia që qëlloi Klodian Rashën mëngjesin e 8 dhjetorit 2020, do të akuzohet për vrasje me dashje. Prokuroria e Tiranës ka vendosur të ndryshojë akuzën nga vrasje në kapërcimin e kufive të mbrojtjes së nevojshme në vrasje me dashje, pasi u vërtetua se 26-vjeçari Klodian Rasha nuk ishte patur armë me vete dhe se nuk ka qenë një kërcënim për oficerin e policisë. Prokuroria thotë se pistoleta e gjetur 200 metër larg vendngjarjes nuk ka qenë e Klodian Rashës, pasi nuk u gjetën gjurmë të tij. Edhe nga kamerat e sigurisë dallohet që Nevaldo Hajdaraj e qelloi 26-vjeçarin pasi nuk mundi ta ndalonte dot dhe në momentin që i riu po vraponte drejt banesës e qelloi 2 herë duke i shkaktuar vdekjen. Dosja tashmë do t'i kalojë gjykatës, e cila do t'ia vendimin për Nevaldo Hajdarajin, i cili rrezikon deri në 20 vite burgim. Hajdaraj më herët ka shfaqur pendesë për veprimin dhe i kërkoi falje familjes Rasha. Vrasja e Klodian Rashës shkaktoi një val protestash në Shqipëri. Qytetarët u përplasën me policinë në Tiranë, por edhe në disa qytete të tjera. Edhe ministri i Brendshëm Sander Leshaj dha dorëheqjen menjëherë pas ngjarjes. Kryeministri Edi Rama thot se partia që ai drejton kërkon mandatin e tretë në qeveri për të çuar përpara reformën në drejtësi. Ai tha se kjo reformë rrezikohet nga koalicioni mes Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndërsa presidentin Ilir Meta e ka konsideruar armik të betuar të kësaj reforme. Mandatin e tretë qeverisës, kryeministri Edi Rama tha se e kërkon edhe për çuarjen përpara të reformës në drejtësi. Prandaj edhe ju kërkoj mandatin e tretë, sepse po të ndihesha i kënaqur, do ndalesha këtu. 25 prillin e cilsoi si vul të këtij procesi, ndaj dhe shqiptarëve i kujtoi se vota kundër socialistëve në zgjedhje është vot edhe kundër reformës në drejtësi. Në 25 prill, më shumë se për çdo gjë tjetër, do të vendoset për fatin e drejtësisë. E pra, kush voton ata që janë përballë nesh, investon direkt kundër reformës në drejtësi. Dhe në krye të listës së armiqve të përbetuar të reformës në drejtësi liston presidentin Ilir Meta dhe pastaj ish kryeministrin Berisha. E doni më të trosh se kaq armikun e betuar të gjithë kësaj ëndre, Ilir Meta nuk ka thënë hapërave. 25 prilli do të jetë një referendum që do të përbys reformën në drejtësi. Frymëzuesit dhe udhëheqësit e kundër reformës janë dy të frikurit më të mëdhenj nga drejtësia. Presidenti i Republikës dhe ish presidenti më famkeq i kësaj Republike. Ata mbështeten nga kasta e korruptuar, gjykatësve e prokurorëve të pastruar prej fshesës vetingut, apo e atyre që vazhdojnë bëjnë krime me çekishin e drejtësisë sot e gjithë ditët, deri kur të vi dita e fshesës vetingut. PD-ja, LSI-ja dhe KÇK-ja sot janë tre këmbët e të keqes me dy koka presidentësh që kërcënon fatin e reformës në drejtësi. Pas ulmuar nuk la sërish koalicionin PD e LSI, por ndryshe nga Meta e Berisha, tek Lulzim Basha nuk sheh asnjë kërcënim për reformën në drejtësi. Lulzim Basha nuk është një rrezik në vetvete, as për demokracinë, as për drejtësinë. Por fatkeqësisht, duke qenë një politikan i dobët, pa karakterin e një lider, a ishi kuku, në duart e
tre xhagajdurve të tjerë, cilët mund ta mbyllin lulin në shtëpi me duart e vet lulit për 30 sekonda. Prezim Basha është thjesht administratori I një shoqërie aksionere, që nuk merr dot vendime për të ardhmen e shoqërisë. Si mund të identifikohen demokratët e ndershëm me një parti demokratike të kthyer në një rifugio peccatorium ku janë mbledhur bashk kuçi dhe maçi. Gjatë prezantimit të drejtësisë që duam, Vasilika Hysi deklaroi publikisht largimin pas 12 viteve në politikë. Ndërsa kryeministri tha se në krye të listës së kandidatëve për Tiranën do të jetë ministrja e drejtësisë Tilda Gjonaj, si dhe prefekti Toni Gogu. Lulzim Basha ka ndarë me qytetarë dhe biznese programin ekonomik të Partisë Demokratike. Ai tha se pas 25 prillit qeveria e tij do të ketë prioritet rimëkëmbjen e ekonomisë përmes uljes së taksave, hapjes së vendeve të reja të punës dhe ndihmën ndaj biznesit të vogël. Gjendja ekonomike dhe pandemia ishin në fokus të takimeve që kreu I opozitës Lulzim Basha zhvilloi me qytetare biznese në njësi numër 3 në kryeqytet. Se jeni njerëz të fortë, ju keni kalu vështirësi shumë mëdha. Do ta kalojmë edhe këtë bashkë. Qeverinë akuzoi se ka braktisur shqiptarët, teksa u angazhua për zgjidhje të problemeve me të cilat përballen qytetarët. Ka 8 vjet krizë ekonomike, pandemia vetëm ja nxori pedët lakrore sistemin në Shqipëri. Pjesa kryesore e planit tonë ekonomik është hapja I 110.000 vendeve të punës, çka do të arrijmë duke thithë investimet tuaja, duke gjallëruar ekonominë, duke zgjuar energjitë e ekonomisë kombëtare me uljen e taksave, me uljen e çmimit të naftës. Ato që kanë bërë vendet e tjera, që ja kanë dalë ta përballojnë krizën shumë më mirë se sa ne. Nuk premtoi mrekulli, por tha se pas 25 prillit, qeveria e tij do të ketë prioritet rimëkëmbjen e biznesit të vogël përmes programit për ekonominë. Kemi një vit që I kërkojmë qeverisë që paratë e taksave që ju ka marrë shqiptarëve, t'ju kthejë shqiptarëve në kohë pandemie. Në vend që të bënte këtë, ja ka dhënë një grush I oligarkësh. Dhe kjo është arsyeja pse jeni këtë krizë, kjo është arsyeja kudo që shkoj, takoj njerëz që kanë mbyllur dyqanin, kanë mbyllur biznesin ose I kanë nxjerrë nga puna. Kjo është emergjencë kombëtare. E para punës shëndetësia, e dyta ekonomia. Prioritet të punës së tij si kryeministër I ardhshëm tha se ka edhe arsimin. Duke nisur me ligjin e arsimit lart, duke vazhduar me subvencionimin 100% tarifave për gjithë ata studentë që fakt janë 90% e studentëve që vinë nga familje me të ardhura 9-640 mijë lekë vetëm në muaj. Por për të kthyer në realitet angazhimet e planit të tij ekonomik, kërkoi votën e qytetarëve në 25 prill. Humbjet e jetëve kapin sërish shifra maksimale me 21 qytetarë të cilët nuk kanë arritur të fitojnë dot betejën me COVID-19 dhe me 851 raste të reja infektimesh të konfirmuara për gjatë 24 orëve të fundit. 21 persona nuk ja dolën të fitojnë betejën me koronavirusin këtë të mërkur, duke shënuar për herë të tretë shifrën më të lartë të jetëve të humbura në një ditë në vendin tonë që nga shfaqja e pandemisë. Ata ishin ndërmjet moshës 42 dhe 94 vjeç. Pacientët që ndruan jetë ishin nga Tirana, Elbasani, Berati, Kuçova, Kavaja, Fieri, Kuksi, Lushnja, Durrësi, Puka, Librazhdi, Kolonja e Kurbini. Këtë të mërkur janë identifikuar 41 raste më pak të infektuarve të rinj. Krasuar me 24 orë të shkuara, ndërsa është ulur edhe numri I testimave. Mes 3.149 të dyshuarve, vetëm 851 kanë rezultuar të prekur me COVID-19. 40% e rasteve të reja janë në Tiranë, më pak raste janë identifikuar në Pogradec, Elbasan, Kavaj, Durrës, Vlorë, Shkodër, Fier e Berat. Në rënje kanë ardhur edhe rastet e shtruara në 4 spitalet COVID në kryeqytet dhe 3 spitalet rajonale, ku po trajtohen 606 pacientë, prej të cilve 42 në terapi intensive dhe 10 të intubuar. Në 24 orë të fundit janë shëruar 903 qytetarë, ndërsa janë vaksinuar 766 mjek infermierë dhe të moshuar mbi 90 vjeç. Më shumë se gjysma e të prekurve me koronavirus në vendin tonë janë femra, por në fakt meshkujt mbajnë numrin më të madh të viktimave. Koronavirusi ka prekur më shumë femrat se sa meshkujt në Shqipëri. Që prej fillimit të pandemisë në vend numërojnë 110.000 raste me koronavirus. Femrat janë ato të cilat janë prekur më shumë nga COVID-19. Sipas statistikave zyrtare të Ministrisë së Shëndetësisë, mbi 50% e të prekurve janë femra. Janë 57.200 persona të gjinisë femërore që janë prekur nga COVID-19, ose e thënë ndryshe rreth 52% të infektuarve. Ndërsa 48% janë meshkuj. Por krejt e kundërt ndodh përsa I përket viktimave. Shumica prej tyre janë meshkuj.
Në afro një vit pandemi, në Shqipëri kanë humbur jetën mbi 1800 persona, 67% prej tyre janë meshkuj dhe 33% janë femra. Covid u ka marrë jetën 1230 burrave të prekur me Covid dhe 605 femrave. Muaj shkurt shënoi edhe numrin më të lartë të viktimave në vend me 416 humbje jete. Sipas specialistëve, vala e tretë e pandemisë në Shqipëri e kishte pikun e saj në mes të muajit shkurt. Moneda kombëtare, leku është dobësuar ndaj valutave të huaja. Ekspertët thonë se kjo ka ardhur si efekt i drejtë për drejtë i rigjallërimit të tregtisë, por ndikim kanë pasur edhe zhvillimet e tjera në tregjet ndërkombëtare. Në dy javët e fundit, moneda kombëtare është vlerësuar përballë valutave, duke iu afruar kuotës 124 lek me euron dhe 103 me dollarin amerikan. Ky është një ekuilibër i ri që po vendoset sidomos në raportin euro-lek. Ndryshe nga vlera 122 lek që kushtonte në tregun e këmbimit vendas, moneda europiane po gjatë vitit të shkuar. Ekspertët e ekonomisë shohin këtë tendencë të lidhur ngushtësisht me zhvillimet në tregjet ndërkombëtare. Enrico Cenko thotë se javët e fundit ka patur një rritje të euros në bursa, kjo edhe për shkak të rritjes së çmimit të ushqimeve në vendet prodhuese dhe rritjes së inflacionit në disa shtete kryesore europiane. Për shkak se viti që kaloi ka qenë një vit i vështirë për prodhimin e ushqimeve në botë, kryesisht prodhimeve që vijnë nga sektori i bujqësisë. Mund të mendohet që kjo është një tendencë lehtë inflacioniste, por duhet të presim se si do vazhdojë kjo në lidhje me mallrat industrial. Por dhe faktorët vendas nuk kanë qenë të pakët, thonë ekspertët. Në dy muajt e parë të vitit kemi parë një rigjallërim të tregtisë dhe rritjes së eksporteve, të cilat kërkojnë valutë të huaj, ndërsa shumë kompani kanë rinisur investimet në makineri, edhe tregu i pasurive të patundshme ka patur lëvizje në këtë periudhë, kushit blerjet e pronave bëhen zakonisht në euro. Për shkak të Covidit, prurjet e emigrantëve në Shqipëri nuk është se kanë qenë në nivelin e mëparshëm, që do të thotë që oferta për monedhë të huaj ka qenë më e ulët. Dollari amerikan shitet me 102.3 lek, ndërsa euro me 123.6. Rritje ka patur edhe poundi britanik, i cili është afruar kuotës 143 lek. I dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak ka takuar presidentin serb Aleksandar Vučić në Beograd. Lajçak është shprehur se Kurti do të detyrohet të pranojë se dialogu është prioritet i politikës së jashtme të Kosovës. Pas tre ditësh në Kosovë, Miroslav Lajçak ka arritur në selinë e presidentit serb Aleksandar Vučić. Serbia e pret të shqetësuar pas presioneve ndërkombëtare për njohjen e Kosovës, por emisari i BE-s për dialogun dëshiron vazhdimin e tij. Askush, asnjë qeveri, asnjë lider nuk e ka luksin të zgjedh prioritetet e tij. Ekzistojnë prioritete që i zgjidhni ju, por ka prioritete të cilat detyroheni t'i pranoni. Nuk shoh konflikte në prioritetet e Zotit Kurti për fushatën. Por ai e kupton mirë që prioriteti i punëve të jashtme është vazhdimi i dialogut, pasi kjo pritet nga ai, dhe këtë ai e ka pranuar gjatë bisedave tona. Lajçak tha se dialogu është i rëndësishëm për të dyja palët, por presidenti Vučić i theksoi se Kosova nuk do të ketë marrëveshje me Serbinë pa dhënë diçka si kompromis. Unë nuk shoh që shqiptarët të jenë të gatshëm për marrëveshje. Por është një lajm i mirë që janë të gatshëm për dialog. Ne jemi të gatshëm me dëshirën që të ekzistojë mirëkuptimi dhe për interesat tona kombëtare dhe jo vetëm të shqiptarëve. Rrjedhimisht marrëveshja e kompromisit nuk kupton askujt të gjitha dhe të gjithëve mjaftueshëm. I dërguari i Bashkimit Evropian solli porosinë në kryeqytetin serb se status quo-ja në mes të Serbisë dhe Kosovës është e paqëndrueshme. Idroseferi, TV Klan, Beograd. Parlamenti i Maqedonisë Veriut ka votbesuar qeverinë e kryesuar nga Zoran Zaev, teksa opozita nuk mori pjesë në këtë votim. Kërkesa për votbesimin e qeverisë erdhi nga vetë kryeministri. Me 62 vota pro dhe asnjë kundër, kuvendi i Maqedonisë Veriut votbesoi kabinetin qeveritar të drejtuar nga Zoran Zaev, ndërkohë që përfaqësuesit e VMRO-DPMNE-s opozitare nuk morën pjesë në votim. Votbesimi i qeverisë ishte i paparashikuar në punimet e kuvendit dhe erdhi pas kërkesës që vetë Zaev bëri gjatë punimeve të seancës. Ai sqaroi se me këtë kërkon të pastrojë mjegullën që është përhapur nga opozita, se ai nuk ka mbështetje dhe se po krijohet një shumicë e re parlamentare. Me këtë veprim ja jam para jush dhe në emër të qeverisë dhe partnerëve të koalicionit u jap mundësinë të përballemi dhe ta pastrojmë.
ta shohim në vepër atë shumicë të re të paralajmëruar nga opozita që do të arzoj pushtetin. Duke rënditur arritjet e qeverisë në mandatin e tij të dytë, para së gjithash në përballjen me pandeminë dhe pasojat ekonomike, kryeministri përmendi edhe një listë gjatë të nismave ligjore që janë të bllokuar në kuvend nga VMRO-DPMNE-ja. Koordinatori i grupit parlamentar të VMRO-DPMNE-s, me anë të një njoftimi bëri të ditur se Zaev nuk kishte guxim që të përballej me opozitën në një mocion me debat treditor. Ka qenë ky dhe informacioni fundit për këtë edicion Lajme, shëndroni në vim me Aldo Morning Show.